Dokumenti zyrtar që po publikojnë bën fjalë për një skandal në dosjet pronësore. Llogaria 13 e aktivëve materiale afatgjata. Në administrim të prokurorisë së përgjithshme, zbuluar nga kontrolli i lartë i shtetit në fund të vitit 2020. Nuk themi se është falsifikim apo vjedhje, por nuk mund të themi se nuk është marifet i bërë nga shefat e pushtetit gjatë kohës së drejtimit të këtij institucioni prej Arta Markut, lënë heshtje edhe prej pasardhësit të saj. Bëhet fjalë për pronësinë dhe vlerën e truallit zënë me sipërfaqe ndërtimore nga godina e prokurorisë së përgjithshme, e cila sipas raportit auditit të datës 30/10/2020 rezulton se mungon si dosje kadastrale e financiare. Nuk dihet nëse është dukur, por skandali thellohet kur vetish drejtuesja e përkohshme e këtij institucioni e ka quajtur të rregullt kontrollin e brendshëm të prokurorisë, me të cilin pranohet mungesa e dosjes pronësore të 2409.4 m² truall të zyrave, por nuk ka kërkuar sqarime. Lidhur me këtë mungesë të dokumentit pronësor financiar nuk është bërë asnjë përçapje në kadastër dhe në arkivën e prokurorisë, ndërkohë që mungesa e të dhënave është konstatuar qysh në muajin nëntor 2018. Këtë fakt e ka konstatuar dhe grupi i KLSH-s duke e pasqyruar në program raporti numër 809 fraksion 1 datë 1/9/2020 me objekt auditimin financiar për periudhën 1/1/2018 deri më 31/8/2020, ku rezultoi se ndryshe nga më parë në regjistrat e viteve 2018-2019 mungon dosja dhe llogaria në kontabilitet për vlerën e truallit në administrim të prokurorisë së përgjithshme. Më konkretisht në formatin numër 1 me objekt pasqyra e pozicionit financiar, aktivitet afatgjat, material, llogaria 213 për pasuritë tokë atroje terren, trualli është pasqyruar me këtë shënim, mungon dhe vlera 0 lekë. Në fakt këtij trualli që nuk i dihet as dosja e pronësisë nëse ekziston apo jo në kadastër, ligjërisht i njihet çmimi mbasi në qendër të Tiranës te prokuroria. Zona kadastrale numër 8150 ka çmimin 66969 lek për metër katror. E përkrejt sipërfaqen 2409.4 metër katror është 161.355.109 lek të reja. Ka zëra se kryet çakejt e pushtetit të rilindja kanë piketuar për ta bërë kurban kullash edhe këtë truall në qendër të Tiranës, duke sajuar pronar hije për të justifikuar transferimin e prokurorisë në ndonjë ndërtesë në bulevardin e ri apo te zona e Lishenit. Nëse jo atëherë, përse e me çurdhër shefat e financës të prokurorisë së përgjithshme nuk e kanë regjistruar dhe për çfarë motive është kjo e dhënë pronësore financiare e truallit të ndërtesës është hequr nga llogaria numër 13 pas datës 1/1/2018? Edhe mund të jetë lapsus nga ato që kanë bërë apo bëjnë prej 8 vite shefat e betonit të rilindjes, por gjithsesi duhet hetuar qoftë edhe si abuzim administrativ, fillimisht nga drejtuesi aktual i institucionit e më pas nga SPAK. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.